kemi një hadith që e transmeton Imam Buhariu pashtu dhe Muslimi në secili prej tyre në Sahihun e tij nga Abu Sa'id al-Khudri, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Idha sami'tumun nida'a faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin." Kur ta dëgjoni thirrjen, pra ezanin, thoni ashtu si kur thot muezini. Pra e kur thot Allahu Akbar, Allahu Akbar, edhe në themi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Do të ndjekim fjalë për fjalë muezinin, si që vjen një transmitim tjetër vetën në momentin kur thot Haya ala salah, ne do të themi la haula wala quwata illa billah. Kjo vlen pastaj edhe një transmitim tjetër që ka ardhur, që kur muezini të këndoj ezanin e sabahut, duhet shtoj dy fjalë, që janë as-salatu khairun minan naum. Namazi është më mirë se gjumi. Kjo këndohet vetëm në namazin e sabahut. Po këtu çfarë do të thot ai xhamatliu i cili është zgjuar dhe po e ngjon muezinin? Do të thot ashtu sikur thot muezini. Pse? Sepse nuk ka argument të veçantë, sikur ka të haja ala salata, ndrojmë dhe të themi la haula wala quwata illa billah, tek fjala as-salatu khairun minan naum nuk ka ndonjë argument që na tregon se çfarë fjale duhet themi, atëherë mjaftohemi me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili na thot thoni ashtu sikur thot muezini. Ndërkohë që këtë lloj suneti madhor ne nuk e zbatojmë. Sa herë thirret ezani, ne do bëjmë muhabet. Sa herë thirret ezani, shumë persona dalin aty jashtë me fjalë dhe bëjnë kyfyre me njëri tjetrin. Disa tjerë merren me lloqe, disa tjerë merren me fjalë, disa tjerë për shkakun ka dhe për atyre që lexojnë Kur'anin. Të lexosh Kur'anin është dhikr, është përmendje Allahu xhelel xhelal, është fjalë, është fjalë Allahut, po fol drejt për drejt me Allahun xhelel xhelal. Mirë po, mund ta marrosh ajetin, mund ta marrosh atë pjesën që ke fillu, mirë është të dëgjosh ezanin. Pra ti japësh përparësi sunetit përkatës. Suneti përkatës për momentin është ezani. Këndo ezanin. Pastaj ke kohë të falësh 2 rekat namaz ose 4 rekat namaz, varet çfarë vakti je. Edhe të këndosh përsëri Kur'an, vazhdo. Kjo është punë e mirë, mirë po të dalësh jashtë, edhe të merresh me fjalë. Të dalësh jashtë me fjalë aq më tepër kur ka persona të cilët në momentin që thirret ezani, jo vetëm që merren me fjalë, por i tjekin edhe i cigaren, i fjalë, duan të qetësohen shpirtërisht nga ky lloj zakoni që kanë shumica e njerëzve, edhe mendon se kjo është rruga e mirë. Ndërkohë që menjëherë mas cigares vjen edhe falet, ndërkohë që cigare ka atë erën e rëndom të veten. Ai vet nuk e ndjen. Pse? Sepse është mësu. Mi pra ndjen të tjerët që nuk e pin. Atëherë njeriu me fjalë duhet të jetë i kujdesshëm. Nuk duhet të neglizhojë në këto gjëra madhore. Ndërkohë kemi treguar edhe më parë që Hasani radhiyallahu anhu, njëri prej nipave të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ishte djali i Aliut radhiyallahu anhu mejmain, sa herë që merrte abdes, zverdhej. E pysnin Hasanin, pse zverdhesh sa herë që merr abdes? Thot, a e din ti se para kujt do të qëndroj unë tani? Do të qëndroj para Allahut xhella xhelalu. E kur të qëndrosh para krijuesit, para të plot fuqishmit, para Allahut subhanahu wa taala, së pari do ta kesh mendjen aty. Së dyti duhet të jesh i përgatitur fizikisht, do të jesh i përgatitur moralisht, do të jesh i përgatitur dhe mendërisht, me fjalë të bësh njëtin që të bësh sa më pak, ose më mirë themi të eliminosh të gjitha gjërat që janë të pak kënaqshme. Me fjal Allahu xhelel xhelalu nuk kënaqet me to, apo janë me kruhate, se përsa i përket harameve, përsa i përket atyre gabimeve që i prishin namazin, namazi prishet edhe nuk ka vlerë më. Atëherë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, masi të mbaroi muezini ezanin, thot thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu biha 10. Bini salavat, dërgoni salavat për mu, sepse nuk ka person i cili dërgon një herë salavat për mu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra më thon Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kuptimin e salavatit s'po zgjatem, e kemi shpjeguar më parë. Atëherë Allahu do të bëj salavat mbi të 10 herë. Salavati Allahu xhelal xhelalu për muslimanët çfarë është? I fal atyre gabimet, i fal atyre mëkatet, e bën Allahu xhelal e mëshiron robin e tij. Pra salavati pejgamberit sa që ka shkak që Allahu subhanahu wa taala të fal mëkatet tuaja. Pastaj thot pejgamberi sa sallallahu alaihi wa sallam, fa inaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna anahu. Thot pastaj lutën e Allahu xhelal xhelalu për shkallën e lartë që do të meritoj un ditën e gjykimit, të cilës nuk i është dhënë vetëm se një prej robërve të Allahut, thot pejgamberi, shpresoj të jem unë. Vetë kjo është një thjeshtësi,
Mi fjalë një modesti nga pejgamberi alayhi sallam, sepse ai është nuk ka tjetër, pra un jam ai, kush ai person i cili do t'i japë leje Allahu xhele xhelalu për sipari herë ditën e Kiametit, ditën e gjykimit, që do të flas përpara gjithë njerëzve të tjerë dhe përpara të gjithë pejgamberëve të tjerë, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të binë në sejdë poshtë arshit, duke qarë, do të qëndrojë për një kohë të gjatë, derisa Allahu xhele xhelalu do t'i thotë ja Muhammed irfa ra'saka sal tu'ta. O Muhammed, çoje kokën tënde, kërko se do t'jepet. Bëj lutje sepse do të pranohet. Ishfa tu shaffa, po ashtu un fillon ndërmjetësimin sepse Allahu xhelle xhelalu do ta pranoj të ndërmjetësimin. Edhe çfarë do thot pejgamberi alayhi salatu selam, do thot ummeti, o Zot, po bëhet fjalë për ummetin tim. Pra, fale ummetin tim. Un të kërkoj ndërmjetësim që të falësh ummetin tim, të mëshirosh ummetin tim, të tregosh i but me ummetin tim. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam masi shefati Allahu xhelle xhelalu i jep leje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me fjalë ajo tek shefatet e para që bën pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam, të futet në xhenet nga ummeti i tij 70,000 vet pa llogari fare. Atëherë kush prej nesh nuk don të meritojë shefaatin e pejgamberit alaihi sallallahu alaihi wasallam? Atë le të mundohemi sa herë të thirret ezani, sa herë të dëgjojmë muezinin duke thirrë ezanin, të këndojmë, të flasim, të shqiptojmë ato fjalë që i shqipton muezini, sepse ka një vlerë të madhe tek Allahu subhanahu wa taala. Pas kësaj të dërgojmë selavat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pas kësaj të bëjmë duan ezanit, që është shkurtër. Me fjalë keni të ngrohej muslimanit edhe në libra të tjera.